Ndeshja që u mbajt në Lëvosoj nuk përmbushte asnjë kriter disiplinor për zhvilluar ndeshje normale. Nga fillimi i lojës u pa se gjëra do të eskalojnë, ku lojtarët vendës që në fillim filluan provokimet e tyre me sharje në baze nacionale fetare, duke përdorur gjuhën e urrejtjes ndaj shqiptarëve. Ka theksuar kështu sot në studion e portalit Preshava.com, sekretari klubit futbolistik Lugina, Ardiana Gushi. Në ato momente kanë filluar edhe publiku që të brohorasin, godit një shani, gjuani shqiptarët. Nga ky incident, 5 lojtarë janë me lëndime trupore, por edhe pjesat tjetër e ekipit janë sulmuar, por pa lëndime të dukshme. Pak ditë më parë, të djelen që kemi lënë mbrapa, klubi futbolistik Lugina ka pasur një incident gjatë ndeshjes që kanë realizuar në Lëvosoj. Për sulmin fizik ndaj lojtarëve të klubit futbolistik Lugina, na folni pak se si rrjodhi kjo ngjarje. Klubi futbolistik Lugina tash e 4 vite e merr pjesë në këto gara të ligës rajonale të rrethit të Pëqinjës. Ndeshja kampionale kundër ekipit të Lëvosojës, e cila ishte si organizatori kësaj ndeshje, ndoshta ishte ai kulminacioni i gjitha fyerjeve ndaj lojtarëve të klubit futbollistik Lugina. Në atë ndeshje, në momentin kur ne arritëm tek stadiumi, ne pamë që vetë stadiumi dhe organizatorët nuk kishin asnjë lloj rregullore dhe nuk plotësonte asnjë lloj kushti për të zhvilluar ndeshja, por ne bashkëbiseduam me trajnerin ton dhe vendosëm që ta fillojmë ndeshjen. Me fillimin e ndeshjes, lojtarët vendas filluan me provokime, me sharje në baza nacionale, fetare, ku përdornin atë gjuhën e urrejtjes ndaj shqiptarëve dhe kishte shumë ndërhyrje të ashpërta ndaj lojtarëve ton dhe në një moment unë reagoj tek referi kryesor dhe i them që ta marrë ndeshjen dhe domethënë t'i qetësoj lojtarët vendas, të cilët vazhdimisht vazhdonin me fyerje ndaj lojtarëve ton dhe kur për një moment, diku në rreth minutës 25, vjen ai momenti i papritur, kur u ndërpren ndoshta ndeshja, si zakonisht që ndërprehet për një faul, dhe lojtarët tonë, pikërisht unë, shkoj ta nis ndeshjen dhe kërkoj nga referi që përsëri, domethënë, të merr masat e duhura, të ndeshkoj lojtarët vendas që mos vije deri te ndonjë situatë e vështirë. Për një moment lojtari vendas sulmon lojtarët tonë, pikrisht mua njëherë, dhe në ndim del një lojtar tjetër i yni për të më larguar mua në ato momente kur ai afrohet, pastaj ata vazhdojnë sulmet edhe ndaj atij dhe nga ai moment edhe publiku fillon të brohoras që goditni, shani, gjuani, edhe në ato momente afrohen edhe lojtarët tonë tjerë për të na larguar neve, por ata vazhdonin, do me thonë, të na godasin neve, ne umblodhëm të gjithë që t'i largohem, të mos marim lëndime, por paka shumë sa mundëm i evituam ato, mirë po kishte nga lojtarët tonë të cilët u sulmuan dhe kishin lëndime të dukshme.